虾。
Kız hoş olacağım. Macar bir tane geçer. Sağla. Sağla. Ne? Ne, ne daha satayım ha? What now? Geçmişte bir ayağı ne daha? Daha bir şans.
A ja është për të kësë allahtë me cekë që. A bëllë ja që, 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 që. I me të zëgja. Ja, ja, e la. Ty të në. Kala, këtë, këtë në. U dire. Ma gjëtë se. Nu știu ce ne. Hello, good evening.